A kishe pas qef me qit Hira çaj në dimje Jo, lekë kështu? jo. A që mu shumë më pëlqen. A i kishe vesh tash? Po. E kom provu mi vesh, nuk është lehtë. jo, na jena bashkë. Aha, do të Hira nuk po do mundo. Në shtëpi. Prej neve. Super. Edhe kur të martona, Se na i jena kena thonë. bashkë. Na i kena Përmene edhe punën e martesës. E, Sa ki qef kështu mu vesh si nuse, se e di që edhe ki qef. Shumë. Tepër kam qef. Edhe krejt çuditën kur ju tham, po a beson që kur i kam martu dy vllaznet, dy kunatat kur kam vesh dimija, unë ja u kam vesh. Do më thonë, e kryshin ato unë të nesër me dimija në për shpe, kcejsha, bësha izmet, veç u knaqsha tu e provu. Po, se di, krejt çuditën, nona jam nuk i dën, nuk i ka vesh për vete, edhe në ditë sotit kërkosh për i qikave të reja, nuk është që pi E vërtet, dojnë. s'kan qef ashtu shumë. A që mu shumë më pëlqen. A i kishe vesh tash? Po. Ty atë pëlqejnë? Unë as nuk është që më pëlqejnë, as që s'më pëlqejnë, kështu që Po qefi qa sojna, po qa dush. A kishe pas qef Nëse me, njihet mirë në tol, le ti vesh, pse jo? a kishe pas qef me qit Hira çaj në dimje Jo, lekë kështu? jo. Jo, ashtu që për Jo. shembull me i vesh non stop në për festa e kësi, jo, për shembull edhe në kana gjegj, me i vesh, po, kështu diçka ma shpesh, ason s'është që kisha mujt. E kom provu mi vesh, nuk është lehtë. Nuk është në qeta mi mojta. Jo, veç, o zot. E përmene edhe pak këtë pjesën që s'je martu hala, po kur do më martu hi? Oh. Kur do më shku ta mend të shtëpia? Jo, jo, jo. Këta të kanë qef me marrë, që Ma shpejt. Unë Po shpesh jo. herë i thom, po rre, hirë, heq mos shko mo. Tash të shto jo na je. Tash të shto jo na je, si sot si nesër. Jo, diqysh, jo që edhe mu martu, më stopo diçka, më ndalën, ndalën diçka, po njerë e kena plan fesën, ka dal dale, nuk i di atë jetës, s'muj me thonë diçka, s'martona edhe dy vjetë sigurt, kur s'muj me thonë, po me plan jo. E, Ju, normal tash jeni tu, thuaj se tu punu bashk, tu jetu bashk, qashtu tu nejtë në kohën bashk, po Hira menon që është ma mirë bashkëtu një herë, a mu martu direkt. Edhe pse nashta vështirë e kishi pas më do për njëna tjetrës. Diqysh, te puna bashkëjetesës, unë për vete s'e kisha bu, nëse kisha dasht me bashkëjetu, direkt isha martu. I njëjti sen, diqysh. Po jo, tash për momentin mu m'bjen edhe në salon non stop. Saloni është shumë afër me shtëpinë e këtëne, m'bjen non stop ose në shtëpi. Mu en, jena shumë ngat, edhe veç s'e di, s'është, që tash s'pe vrejna i farë dallimi. Bile një ditë ja bona, thosh, o zot, po më duket vetja si e martume. Edhe, Tu s'po se non stop, më bjen nashta 3 ditë ren me nejt, kogja shpesh, po s'di, se kisha pas problem asnjë. A menoni që mas martesës keni me vazhdu me ko, të jetu bashkë, a ndoshta ti në shtëpi tane, zonja Valbona në shtëpi vet me, me burrin e me djalin tjetër. Jo, na jena bashkë. Aha, do të Hira nuk po do mundo. Në shtëpi. Prej neve. Super. Edhe kur të martona, Se na i jena kena thonë. bashkë. Na i kena thonë, zgjidhni ku po doni. Kjo ka thonë unë prej bonës nuk ndona. Që shunive kur tha që s'ndahet U vite. knoqa. Se thash po mesa pet vetë. Po seriozisht, edhe nëse shkojna në shtëpi dhe nuk është bona aty, mu më duket shumë thot. Bile edhe një herë se di ku ka dikun jashtë venit, edhe pe thirrën telefon thash ku ku i bon pa ty s'po më rrihet. Nuk po rrika këto. Heq. Edhe tham ke harru. Po, thesha më ke harru, nuk më thirre as kur gjë. Tu kap ti me ta. Jo, ai djali i vogël kur ju ka këty. Kush t'ka harru i hirë? Ku po hina? Qa po don me ble kjo? Tu thon, që ke mirë për hirën? Për qëto hirës? Për qëto hirës e ti po thon ka harru.